Si përfaqa pyore e vendit ka pësuar një rënje prej 18% në vitin 2023, si pas të dhënave zyrtare të Instat, gjatë vitit të kaluar, fondi pyor dhe kullosori Shqipëris shtrijet në një si përfaqe të përgjithshme prej 1.420.973 hektarësh, duke përfaqësuar 49.4% të si përfaqes totale. Si pas raportit, si përfaqa pyore dhe kullosore, është zvogluar me rreth 290.000 hektarë, krahasuar me vitin 2022, ku Instat ka raportuar 1.731.000 hektarë. Humbja më e madhe është shënuar në si përfaqen me pyje, dhe kjo për disa shkaqe, pavarësisht moratoriumi 10-vjeçar të miratuar nga qeveria, me qëllim dalimin e prerjeve të pa kontroluara të pyjeve, deri në vitin 2026, fenomeni ka qenë i pranishëm, edhe pse jo në masën e viteve të mëparshme. Sipas ekspertëve, një faktor tjetër ka qenë dhe përfshirja e këtyre sipërfaqeve nga zjarret. Në bashkinë e Korçës, aktualisht ka një sipërfaqe pyjore prej rreth 50.691 hektarësh, prej të cilave 28.582 hektarë janë pyll, 20.139 hektar kullot dhe improduktiv janë 1.970 hektar. Sa i takon qarkut Korçë, gjatë kësaj vere u shënuan dy raste zjarresh të përmasave të mëdha në zonën pyjore të Bodes në kufi të Korçës me Maliqin, ku u dogjë rreth 160 hektar pyje dhe në malin e That në parkun kombëtar të Prespës, ku u dogjën 1.840 hektar kullot. Nga flakët u përshkuan 431 hektar me pyje, ndërsa prej tyre u dogjën 63 hektar.